Është kohë dreke në Bangkok dhe në këtë pik të një zinxhiri restorantesh, specialiteti më i ri në menu po përgatitet. Por ingredienti për këtë pic nuk janë domatet, djathja apo ullint, por kanabis. Ky lloj ushqimi i shpejtë është trendi i fundit në Bangkok. Të interesuarit duhet të dinë se pica nuk ka efekte intoksikuese. Of course they cannot get high. Natyrisht nuk ka efekte të larta, është vetëm një fushet marketingu dhe ju mund të ndjeni shijen e kanabisit. Dhe nëse hani shumë, mund të ndjeni pak gjumë. If you have it enough, you maybe get a bit sleepy. Tajlanda ka lehtësuar së fundmi ligjet strikte për lëndët narkotike. Përdorimi i bimës në ushqim dhe pije është i lejueshëm, ndaj disa biznese po përpiqen të përfitojnë. Njerëzit entuziazmohen, sepse është diçka e re. Ata nuk e kanë parë kur më parë këtë produkt. Mendoj se në vitit e ardhshme përdorimi i kanabisit do të kthehet në trend, por nuk dihet sa do të zgjasë. Kanabisi ndodhet në koren e djathit. Një gjethe përdoret në mbushje dhe kanabisi i copëzuar është gjithashtu në salc. Në fund, pica zbukurohet me gjethe ndalluese. Për 499 baht, të barazblefshëm me 13 euro, ju mund të shijoni picën e çmendur në 400 pikat e zinxhirit Pizza Company.